Dua Shqip për shkatërimin atyre që kanë magji në shtëpi, familje. O Zot, ndihmoj librin, fen tënde dhe sunetin e pejgamberit tënd, alej salam. O Zot, jepi shërim ropit tënd, shërim pas të cilit nuk ka sëmundje. O Zot, zbritë shërimin. O Zot, largoj çdo sëmundje. O Zot, shëroj ata me shërimin tënd dhe largoj ata nga e keqja. O Zot, Ti je shëruesi, nuk ka shërim pos shërimit tënd, shërimi cili nuk lë gjurmë të sëmundjes. O Zot, magjin nuk mund të aprish kush pos teje. I lartësuar qofsh dhe njët nuk i zgjidh kush pos teje. I lartësuar qofsh, o Zot, nuk bëhet magjia pos me lejen tënde dhe dijen tënde, dhe nuk prishet ndryshe pos me lejen dhe fuqin tënde. O Zot, prishit të gjitha magjit, të fshehta e të forta, të vjetra e të reja. O Zot, prishi magjit që janë shumuar të këta. O Zot, prishi magjit e shumëta që janë të lëllojshme të këta. O Zot, prishi magjit e familjeve. O Zot, prishi magjin e ndarjes së familjeve. O Zot, prishi magjin e shkatërimit të familjeve. O Zot, prishi magjin e të afërmëve. O Zot, prishi magjin e të afërmëve. O Zot, prishi çdo magji për të afërmëve. O Zot, prishi çdo magji që ata e trashëguan. O Zot, prishet çdo magji që e trashëguan fëmijët nga baballarët, nënët dhe gjyshërit. O Zot, prishet çdo magji të zgjatur. Amin.